Në kohën kur e gjithë vëmendja e opinionit publik është kthyer nga gjykata e lartë dhe vendimet e saj për çështje të bushme të drejtësisë, Prokuroria e përgjithshme për herë të parë bën publik një rast konkret kur persona të caktuar ndërhyjn tek antarët e kësaj gjykate për ulje dënimesh. Me anë një njoftimi zyrtar për mediat, zyra e shtypit pranë organit qendror të akuzës, tha se nisi procedimin penal për tre persona të cilët kishin përgatitur terrenin për një ulje dënimi, ndaj Renato Mellarajt akuzuar me 20 vjet burg për një vrasje të realizuar në Greqi. Si pas prokurorisë e përgjithshme, bëhet e ditur se prokuroria e firit, dërgoj dosi në gjukatën e këti rejthi me të pandeur e gronë lumeshin. Enar Lushaka dhe Renato Melarajnë në akuzën akuzë në ushtrimit të ndikimit të palishëm dhe personave që ushtrën funksione publike. Edhe pse në njoftim nuk është përmondur emri gjushtari të qështis, gjushtari gjukatës e lartë gani dizdari i relatori dosi së Melarajt ka përgënjështruar akuzën në njoftimin për shtyp të prokuroris thuhet. Kundër këti vendimi, i dënuari ka ështruar rekurs në gjukatën e lartë më datë 26.5.2010. Gjukata e lartë në janar 2011 ka vendosur kalimin për gjukim të rekursit të të dënuarit Vilson Melaraj. Nga veprimjet jetimore me mjetës specialet e jetimit, rezulton se shtetasit Enart Lushakaj dhe Renato Melaraj interesohen të këtë njohërit e tyre për të mbledur shumat të konsideruashme të holash, të cilat duhet i paguanin për të zgjidhur çështjen në favor të dënuarit në gjykatën e lartë. Personi që premtonte zgjidhjen e çështjes në gjykatën e lartë ishte i pandehuri Agron Lumeshi, i cili është i afërm i kryesuesit të trupit gjykues. Gjykata e lartë me vendimin e saj numër 71 datë 15 tetor 2011 vendosi lënien në fuqi të vendimeve të mëparshme për të dënuarin Wilson Mellaraj. Por nga përgjime telefonike, rezulton qartë se të pandeurit ishin vënë në djeni të vendimit gjyqësor një dit për para shpaldhe së vendimit, se ky vendim do tishtë në disfavor të të dëdënuarit Vilson Melaraj, dhe se një kosish kishin rënë në djeni të faktit që të gjithë personat e përfshirë ishin në përgjim. Gjithashtu rezulton mëse i qartë fakti se Agron Lumeshi ka marë përsi për, si për zgjidhin e qështjes në favor të dëdënuarit, në përmjet në dikimit të ti të këtrupi gjukues, dhe këndikim është realizuar, pavarësish ardhje së pasojes që në këtë rast, duket se nuk ka qena ju që pritej, pikërish për shkak të rënjës në odje një sëndjekes dhe e përgjimit të kësaj veprimtarie. Veti akuzuar i dizdari me antës dhe dhënse se gjukatës e lartë, deklaroj se si gjukata e lartë ishte shpreur në lidhe me këtë qështje dhe vendimi ishte dhe në bas të regulave dhe ishte i bazuar në ligjë. A i ka shtuar se nuk as një djeni për ndërhyrë lidhur me këtë qështje, ashtu si që pretendon prokuroria se skandali është zbuluar në përmjet përgjimit të telefonave të tre personave në nëhetim.